Ish-deputeti Lidhjes Demokratike të Kosovës Adem Salihaj nuk ka dyshime se në Hagë gjenden urdhërdhënësit e shumicës së vrasjes politike në Kosovë. Në intervistë për gazetën Bota sot, Salihaj ka thënë se në Hagë po gjykohet diçka më madhe se sa rasti antentatit ndaj tij të vitit 2000, tradhtia ndaj çështjes së lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Ish-zëvendëskryeministri ka pohuar se ende ndihet e kërcënuar dhe kanosur pas dënimit të autorëve përgjegjës për atentatin ndaj tij. Sipas Salihaj, Kosova nuk është as afër pastrimit të shtetit nga kriminelët dhe bandat, ndërsa lidhur me zhvillimet politike, ish-deputeti ka thënë se Kosova problemin e veriut do mund ta zgjidh për 3 ditë, po të donte SHBA-ja dhe BE-ja. Ai ka kërkuar nga Qeveria e Kosovës të ketë kujdes dhe të mos bëjë veprime që nuk i lejojnë ndërkombëtarët. Salihaj konsideron se rrëzimi i qeverisë së Kosovës, që po kërkon opozita, është i papranueshëm për popullin e Kosovës.